Në përfundim të takimeve dy ditore në Tiranë, delegacioni i Parlamentit Evropian që erdhi me qëllimin kryesor për të arritur një kompromis mes opozitës dhe mazhorancës shqiptare, mbajti paraditën e kësaj tente, një konferencë përshtyp ku i bëri edhe njëherë thirrje klasës politike për bashkëpunim. Ne jemi po aq të interesuar që t'ju mirëpresim ju, që t'mirëpresim Shqipërinë ndërmjet antarësimit të plotë të Bashkimit Evropian, po aq sa i mund t'jeni të interesuar ju, shqiptarët, për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Ju keni bërë progres domethënës. Keni bërë progres në shumë fusha. Sigurisht që mbeten ende gjërat për të bërë, bojkotimi në vetvete nga parlamenti i përfaqësuesve më të lartë të njerëzve në vetvete përbën një sinjal shumë të keq. Kjo në vetvete sënon besueshmërinë e shtetit dhe të kombit në tërësi. Ne nuk jemi dakord që bojkotimi i parlamentit që do të krijonte probleme për shembull me legislaturën e re, do të ishte gjëja e drejtë dhe e duhur për të bërë. Kështu që u bëjmë thirrje të gjithë partive politike, forcave politike dhe veçantisht shoqërisë civile që të ndihmojnë, që të ushtrojnë trysni, presion mbi aktorë të ndryshëm në mënyrë që ata të bashkohen me njëri tjetrin. Ne jemi absolutisht kundër të protestave që të kthehen të dhunshëm, në protesta të dhunshme, sepse kjo nuk është mënyrë demokratike për zgjidhjen e problemeve. Dhe ne jemi shumë kundër, le themi, nxitjes së dhunës nga partitë politike, sepse kjo është kundër stabilitetit dhe besueshmërisë së vendit. Ne nuk kemi dyshim që ky parlament do të vazhdojë rrugtimin e vet, ndoshta edhe me anëtarë të ri të vetën, po kemi dëgjuar, po do të shikojmë. Të shikojmë pra se cili do t'jetë vendimi që do të merret në qershor. Opinioni, mendimi ynë në parlament me një mazhorancë shumë të madhe ka qenë i qartë si kristali dhe ne nuk besojmë që ka ndonjë arsye se pse duhet ndryshuar kjo pikpamje, ky vendim. Por me njëherë pas deklaratave të eurodeputetëve ka reaguar edhe opozita. Në një postim shkurt në Facebook, kryemadhi shkruan: Shqipëria është shtëpia e shqiptarve. Ky është misioni ynë, asnjë hap pas. Ndërkohë, kreu i grupit parlamentar të LSI-s, Petit Vasili, tha se raporti i eurodeputetëve është i turbullt, pasi sipas tij e gjithë bota tashmë ka mësuar se qeveria erdhi në pushtet përmes bandave dhe kriminalëve. Për të rifreskuar memorien e disa eurodeputetëve dhe në mënyrë të veçantë monitorusit të përhershëm të Shqipërisë, zotit Knut Fleckenstein, i cili në një farë mënyrë ka qenë edhe ai që ka ndjekur në mënyrë në thonjza të suksesshme për vite me radhë kanabizimin e Shqipërisë, mënyrën e degradimit të sistemit elektoral dhe vjedhjen e votës, dhe shkarën e Shqipërisë në ato rënime të mëmëteshme që e bën atë të mos hapin negociatat, ndonë se zoti Fleckenstein ka uruar për këto hapje të negociatave të pandodhura kur. Pra nuk mund të ketë një standard për Shqipërinë si një vend i dorës 3, i 4, i përbuzur, vend për të rrëmbyer para, për të rrëmbyer honorare, për të rrëmbyer dieta shërbimesh, siç vinë ikin këta turistë politik, dhe një standard tjetër për vendet e tyre. Për këtë opozita është në rrugë, për këtë opozita nuk do të lëvizë nga rruga dhe do vazhdojë të ketë gjithmonë një shami në dorë për të fshirë sytë të turbulluar të gjithë eurodeputetëve, të cilët e shohim që kanë pamundësi për të parë qartë për shkak të disa parave të cilat janë të gjithë fashme, po kanë vetëm një emër, janë para të pista. Faleminderit gjithëve.